Εσύ να είναι μία. Τι είναι, φύγε. Τι εδώ και είναι, πως έλε. Një ngjarje tepër interesante dhe emocionuese ka ndodhur në Orlandë të Pudujevës. Familjes Burica i është bashkangjitur një afër me tyre, familjet e cilit ishte shpërngullur në Turqi në vitin 1920. Në këtë vit, 4 familje Burica, si shumë familje tjera shqiptare, u shpërngullur për në Turqi. Me vdekjen e gjyshit dhe babait, nuk ishin asnjë të dhënë për familjarët e tyre të mbetur në Irland. Kur i kishin humbur krejt shpresat se do të mund t'i gjejnë të afërmit e tyre, rastësisht kontaktojnë pas emisioneve me shqiptarët e Turqisë në radio televizionin 21 dhe në rrjetet sociale disa të afërmit në Turqi. Sot edhe ndodhi mrekullia, kur mysafirët nga Turqia për herë të parë u takuan me familjarët e tyre pas 105 vjetësh dhe nuk mungonin as lotët e gëzimit. Ti e nipi i Shababuricës. I Shababuricës. Babgjyshi jam edhe Shabonit, por kusheri. Por kusheri. Po. Edhe Bacerom. Bacerom. Po. Që është të jenë. Edhe me Gjasali. Edhe tonë tjerë, ka shumë tjerë. Po. Po. Neve që tash edhe nga ka orë mundësia, që i nga njëftuve, asështë edhe. U bo shumë mirë të këtë këne kemi vazhdu. Vëlloj na kemi posë shefa dhe më ardhë, po në këna mujtë me posë, ashtë me ditë ku përshkujmë. Aty filluan edhe rëfimet e para me slotve dhe emocioneve, ku rëfimin e ti e filloj Iljazi që të regoj për atë se qëfar i ka thënë baba e ti dhe letrat që këmbeheshin atë së kohë në gjuhën turke. Për gjërat u definuan duke shkruar në letër të rungën e familjes. Ngjarja ishte tepër emocionuese, ku pas shumë dekadave dhe dhimbje shpirtërore u bë bashkimi familjar. Iljaz Uzbej ka 53 vjet, për herë të parë erdhi sot në Kosovë dhe takoi të afërmit e tij. Padre siç i mund. Ne më të bobës tem, beta edhe të mis, zeka, edhe të gjamia e mësme. Dhe që aty këtu ka ditë me marë. E tash këtu e kënina, s'ki më po më problem hisë. Sholla. Jo, me amër të Allah, e tjo hisë. Ra që ju pritë. Po, krejt kemi, ka përcivi me muhen, më njohet, me krejt tash ma nërishë, ma ka lajpak. Sot, duke ju falendëruar Shoqatës Kosova Shkupi dhe Radio Televizionit 21, realizuam dëshirën e ka mësme, thot Emine Ferati, duke mës mund të përmbahet nga lotët. Kush ka besu, si më deke mund gjellë. S'këna besu asë një. Së kërë së këmë besu, bile, që ta këhmi me ta. Zëti, në fëpijet e fëtë. Po, zëti, po, dhe gjaku jetë, gjaku supë. Gëzim kështë edhe Adem Ivaja, që pas 105 vjetësh, edhe një fshatën e lindës e gjyshit e ti. Të moj që më të qëshin vetë asë një, këtë rritë, që kërë që jenë vetë të nërë. Na i shtasht i jena në bofër, erën brus, 100 familje i nga bu. Jani, jenë bu. Ishte i vaje o darak, jena. Ma shumë Turqizëm në Kosovë? Po, ma shumë Turqi, po i shtasht i. Jani, na tëre tre burra. Jani, me tri gro, fëmijës këshin posë ishtë këtu. Nisë jenë orë në Turqie, marë të mune ishtë në konë tre vaznija, ma fëmijës këshin posë ishtë. Në përmjet emisioneve me shqiptarët e Turqisë që janë transmituar në Radio Televizionin 21 dhe tash janë bashkuar 72 familje shqiptare që nuk ishin një orë më herët dhe tash kontaktojnë regullisht.